Sot ka ora 9:15 të mëngjesit, dikun mujë me gabu me 2-3 minuta, ka orë një paket në organizatën e veteranëve që nuk e dim ku që ka si edhe paket, ka orë, në ka orë në koridorin ton të organizatën e veteranëve. Në ketë paket që ka orë të na, që përshinin këtë materiali para juve që jenë dikun ofër 4.000 dosje, të gjykatës speciale. Shofim sepse këtu, Clint Williamson, ka qenë në lidhje direkte me Vladimir Vučković dhe me Milovan Dračunin, kur kërkohet bashkëpunim dhe ndim për formimin e kësaj gjykate. Ku pastaj David Schwindma dhe kryeinspektori i lartë, Kwaihong E.P., që shkruan këtu, kanë bashkëpunuar me këta persona dhe kanë përbashkëpunuar edhe me zëvendës prokurorin në Serbisë, Drago Stanković dhe Ana Mutavdić. Mutavdić. Shka është ma e keqja? Shka razi pëllon. Këtu janë emnat e të gjithë dëshmitarve që ata thojnë i kemi mbrojtë. Të gjithë dhe tash. Ku është arsyeja? Ne tash ngritim zanë edhe si zanë të vetarëve. Për posë që kemë thonë që ka të qia. Ku është logjika e mbrojtjes së dëshmitarëve për arsye të cilat është kryesore, kanë thonë jemi ka formojmë jashtë. Prej drejtësa të dhënë të ty në sekrete me emra mbi emra, shqiptar, rom, serb, çdo person e ka datën kur në zhvan o marrë pyetje. Ka dhe deklarata. Ma kje që është, që të gjitha këto deklarata kërkohen si bazë deklaratet e tyre në ndhunë që ndhunë e vitën 98-99. Me presion dhe kërkohen që edhe një herë këta të verifikojnë ato. Për ne si organizatë veteranëve, na jemi përfaqësuar për të mirë. Sepse po dëshmojnë ato që mas pa i deputet tonë, qeveria jonë dhe ata të cilët e kanë votuar këtë gjykatë, definitivisht dëshmohet që janë prej, janë fashizi, janë renegat dhe janë njerëz më të dëmshëm që nuk ja dojnë të mirën Kosovës, përkundër asaj që kërkojnë votën dhe thojnë që popullojnë për shtetin.